Kreimi i universit. Në çdo epokë, njerëzit kanë pyetur veten si u krijua universi. Si funksionojnë ligjet që sigurojnë rregullin dhe ekuilibrin e tij. Për shekuj me radhë, shkencëtarët dhe mendimtarët kanë bërë kërkime mbi këtë çështje, edhe si rezultat u zhvilluan disa teori. Mendimi mbi zotërues në shekullin e 19 e vlerësonte universin si një grumbullim të materies pafund, që ekzistonte që nga përjetësia edhe që do të vazhdoj të ekzistoj për gjithmonë. Kjo pikpamje që ishte baza e teorisë materialiste, mohoi ekzistencën e një krijuesi, ndërkohë që ajo pohon se universi nuk ka një fillim dhe as edhe një fund. Materializmi është një sistem të menduari që pretendon se materia është e vetmja që një absolute dhe mohon ekzistencën e gjithçka e tjetër përveç saj. Ky sistem të menduari me origjinë në Greqinë e lashtë dhe me një ehon të madhe në shekullin e 19, u bëj famshëm si forma e materializmit dialektik të Karl Marxit. Materialistët e vlerësuan modelin e universit pafund si pjesën më të rëndësishme të filozofisë së tyre ateiste. Për shembull, në librin e tij Parimet thelbësore të filozofisë, filozofi materialist George Pollicer pretendon se universi nuk është një objekt i krijuar, edhe në të njëjtën kohë shton. Në qoftë se do të ishte i krijuar, kjo do të realizohej nga Zoti në mënyrë të menjëhershme dhe nga asgjëja. Deklarimi i Pollicerit se universi nuk u krijua nga asgjëja tregon se ai mbështeste modelin e universit statik të shekullit të 19 dhe mendonte që me këtë ai po paraqiste një pretendim shkencor. Megjithatë, shkenca dhe teknologjia të zhvilluara në shekullin e 19 e hodhën poshtë këtë ide primitive të quajtur materializëm. U zbulua se universi nuk ishte konstant, ashtu sikur se materialistët ha mendsonin. Por në kundërshtim me të, universi vazhdimisht zgjerohej. Përveç kësaj, nga një sër vëzhgimesh edhe llogaritjesh, u zbulua se universi ka një fillim edhe u krijua nga asgjëja me anë në një shpërthimi të madh. Këto fakte janë të njohura sot nga gjithë bota e shkencës, edhe zbulimi i këtyre fakteve, tepër të rëndësishme, u bëi i mundur nga vëzhgimet edhe zbulimet revolucionare. Në vitin 1929, në qendrën vëzhguese Mount Wilson, në Kaliforni, një astronom amerikan me emrin Edwin Hubble bëri një nga zbulimet më të mëdha në historinë e astronomisë. Ndërsa i vëzhgonte yjet me një teleskop gjigant, ai zbuloi se ato përhapnin një dritë të kuqe në varësi të largësisë së tyre. Kjo nuk kuptonte se yjet ishin duke u larguar nga ne. Sipas ligjeve të njohura të fizikës, spektri i rrezeve të dritës, duke lëvizur drejt pikës së vëzhgimit, bëhej vjollës. Ndërsa spektri i rrezeve të dritës që largohen nga pika e vëzhgimit, tenton të bëhet i kuq. Gjatë vëzhgimeve të Hubble-it, drita yjeve bëhej e kuqe. Kjo nuk kuptonte se ata po largoheshin në mënyrë konstante nga ne. Jo shumë kohë më pas, Hubble i bëri një zbulim tjetër, shumë më të rëndësishëm. Yjet dhe galaktikat largoheshin jo vetëm nga ne, por edhe nga njëri tjetri. I vetmi përfundim që rrjedh nga një univers, ku çdo gjë është në largim nga çdo gjë tjetër, është se universi zgjerohet në mënyrë konstante. Për të qenë më të kuptueshëm, universi mund të kuptohet si një sipërfaqe balone, ku fillon të fryhet. Sikurse pikat e sipërfaqes balonës lëvizin veç njëra tjetrës, ndërsa balona fryhet, edhe objektet në hapësirë lëvizin, pavarësisht nga njëri tjetri, ndërsa universi zgjerohet. Në fakt, teorikisht, kjo është zbuluar edhe më herët. Albert Einstein, që është vlerësuar si shkencëtari më i madh i shekullit 20, pas llogaritjeve që bëri në fizikën teorike, arriti në përfundimin se universi mund të mos jetë statik.
Megjithatë, ai e lakë të shpikje në hije, thjesht për të mos pasur konflikte me modelin tepër të njohur të asaj kohe, atë të universit statik. Më vonë, Einsteini do të identifikon të këtë akt si gabimin më të madh të karierës ti. Çfarë nënkupton zgjerimi i universit? Zgjerimi i universit nënkupton se në qoftë se do të mund të ktheheshim mbrapsht në kohë, do të provojë që universi e ka zanafillën në një pikë të vetme. Logaritje treguan se kjo pikë e vetme, që strehon të gjithë materien e universit, duhet të kishte vëllimin zero, edhe dëndësi të pa fund. Universi është krijuar nga shpërthimi i kësaj pikë të vetme, me vëllim zero. Ky shpërthimi i madh, që shënoi fillimin e universit, u quajt Big Bang, shpërthimi i madh, edhe teoria mori këtë emër. Duhet thënë se pika me vëllim zero është një shprehje teorike ku ka funksion përshkrues. Shkenca mund të përcaktojë konceptin e asgjës, që është jashtë kufijve të njohurive njerëzore, vetëm duke e shprehur atë si një pikë me vëllim zero. Në të vërtetë, një pikë me vëllim zero nuk kupton asgjë. Kështu universi është krijuar nga asgjëja. Me fjalë të tjera, është krijuar nga dikush. Ky fakt i zbuluar nga fizika bashkohore, vetëm në shekullin e 20, është shprehur në Kur'an, 14 shekuj më parë. Ai është krijuesi i qiejve edhe i tokës. Sure El-Anam, 101. Teoria e shpërthimit madh tregoi se në fillim, të gjithë objektet në gjithësi ishin pjesë e një të tërë, edhe më pas u ndan. Ky fakt që u paraqit nga teoria e shpërthimit madh, përmendet sërish në Kur'an 14 shekuj më parë, ku njerëzit kishin një njohje të kufizuar të universit. A nuk e shohin, jo besimtarët që qielli dhe toka ishin të bashkuar edhe më pas në e ndam? Kjo nënkupton që të gjithë materia është krijuar nga një shpërthim i madh dhe universi i sotëm u formua nga ndarja e pjesëve të njëra tjetrës. Zgjerimi i universit është një nga evidencat më të rëndësishme që universi u krijua nga asgjëja. Megjithse ky fakt nuk u zbulua nga shkenca deri në shekullin e 20, Allahu na informon për këtë të vërtetë në Kur'an 1400 vjet më parë. Jemi ne që krijuam universin me fuqinë tonë, edhe ne që po e zgjerojmë ato në mënyrë të vazhdueshme. Big Bang, apo teoria e shpërthimit të madh, është një tregues i dukshëm që universi u krijua nga asgjëja, me fjalë të tjera, që u krijua nga Allahu. Për këtë arsye, astronomët që i besojnë filozofisë materialiste vazhduan të i rezistonin Big Bang-ut edhe mbështesin idenë e universit pa fund. Arsyeja e kësaj përpjekje është shprehur në fjalët e Arthur Eddington, një nga fizikantët materialistë më të shquar. Nga pikpamja filozofike, nocioni i kalimit nga një fillim i papritur në rregullin aktual të natyrës është i papajtueshëm për mua. Materialisti dhe astronomi spikatur anglez, Fred Hoyle, ishte një nga të parët që u shqetësua nga teoria Big Bang. Në mesin e shekullit, Hoyle i mbrojti një teori të quajtur gjendja e qëndrueshme, që ishte e ngjashme me atë të universit statik të shekullit të 19. Teoria e gjendjes së qëndrueshme pretendonte se universi ishte i pakufizuar në madhësi edhe i pafund në jetëgjatësi. Me qëllimin e vetëm, edhe të dukshëm, të mbështetjes së teorisë materialiste, kjo teori ishte tërsisht në ndryshim me teorinë e Big Bang-ut, e cila pretendon se universi pati një fillim. Ata që mbronin teorinë e gjendjes së qëndrueshme kundërshtuan teorinë e Big Bang-ut për një kohë të gjatë. Megjithatë, shkenca ishte duke punuar kundra tyre. Në vitin 1948, George Gamow pat një ide tjetër në lidhje me Big Bang-un.
A i tha se pas formimit të universit nga një shpërthim i madh, një tepric rrezatimi duhet të ekzistonte në univers, tepric kjo që kishte mbetur nga ky shpërthim. A i shkoj mëtej duke thënë se kjo sasi e rrezatimi ishte e shpërndar në mënyrë uniforme në për univers. Kjo evidencë, jo shumë vonë, arriti të zbulohet. Në vitin 1965, dy kërkues me emrat Arno Penchias edhe Robert Wilson i zbuluan këto valë rastësisht. Ky rrezatim i quajtur rrezatim kozmik i mbetur nuk rrezatonte nga një burim i vetëm, por përshkonte të gjithë hapësirën. Kështu u kuptua që ky rrezatim kishte mbetur që nga fazat fillestare të Big Bangut. Penchias dhe Wilson fituan çmimin Nobel për këtë zbulim. Në 1989, NASA dërgoi satelitin eksploruesi kozmik, COBE, në hapësirë për të bërë kërkime mbi rrezatimet e mbetura kozmike. Satelitit ju deshën vetëm 8 minuta për të verifikuar llogaritjet e Penchias dhe Wilson. Sateliti gjeti mbetjet e një shpërthimi të madh që kishte ndodhur në fillimet e universit. E përcaktuar si një nga shpikjet më të mëdha të kohërave në astronomi, kjo provoi teorinë e Big Bangut. Një tjetër provë e rëndësishme për Big Bangun ishte sasia e hidrogenit dhe heliumit në hapësirë. Një nga kërkimet që u bën, u arrit të kuptohej që përqendrimi helium-hidrogen është në përputhje me përllogaritjen teorike të përqendrimit helium-hidrogen të mbetura nga Big Bangu. Në qoftë se universi nuk do të kishte fillim, edhe në qoftë se nuk do të kishte ekzistuar që nga përjetësia, përbërësi, hidrogeni i tij do të ishte konsumuar plotësisht edhe do të ishte kthyer në helium. Këto prova të dhëna bën që të mbështetej teoria e Big Bangut nga i gjithë komuniteti shkencor. Modeli Big Bang ishte pika e fundit e zbuluar nga shkenca për zanafillin në universit. Duke mbrojtur teorinë e gjendjes së qëndrueshme për krah Fred Hoyle-it për vite me radhë, Dennis Kiama përshkroi pozicionin final të arritur pas evidencave që kishte dhënë teoria Big Bang. Kiama deklaroi se ai kishte mbrojtur teorinë e gjendjes së qëndrueshme, jo sepse ai e quante atë të vlefshme, por sepse ai dëshironte që ajo të ishte e tillë. Kiama vazhdonte duke thënë se ndërsa provat grumbullohen, ati duhet pohoj se loja mori fund edhe se teoria e gjendjes së qëndrueshme duhet hedhur poshtë. Profesor George Abel i Universitetit Kalifornisë gjithashtu pranon fitoren e fundit Big Bangut dhe thotë se provat që disponojmë aktualisht tregojnë se universi ka lindur miliarda vjet më parë, kur ndodhi shpërthimi i madh. Ai pranon që nuk ka rrugë tjetër përveç asaj të pranimit të teorisë së Big Bangut. Me teorinë e Big Bangut mori fund edhe legjenda e materjes së pafund, që përbënte bazat e filozofisë materialiste. Çfarë ekzistonte përpara ndodhjes së Big Bangut dhe çfarë fuqie krijoi universi me këtë shpërthim të madh kur ai nuk ekzistonte? Një pyetje e tillë merr përgjigje në fjalët e Arthur Eddington edhe ka të bëjë me faktin e papajtueshëm me materialistët, ata të ekzistencës së një krijuesi. Filozofi i njohur ateist Anthony Flew e komenton kështu çështjen. Është e ditur që rrëfimi është ilaç për shpirtin. Kështu që unë do të filloj duke thënë se ateisti stratonist duhet të vihet në pozitë nga konsensusi kozmologjik i kohës, sepse siç duket, kozmologjistët po sigurojnë një provë shkencore që universi ka një fillim. Shumë shkencëtarë që nuk e kushtëzojnë veten të jenë ateist kanë pranuar rolin e një krijuesit plot fuqishëm në krijimin e universit.
Krijuesi mund të jetë një qenie që ka krijuar si materien ashtu dhe kohën, edhe në të njëjtën kohë, është i pamvarur nga të dyja. Astrofizikanti i njohur, Hal Gross, thotë: në qoftë se fillimi i kohës është në konkurrencë me atë të universit, sipas teoremës së hapësirës, atëherë shkaku i krijimit të universit duhet të jetë ndonjë qenie që vepron me një dimension kohor plotësisht të pamvarur nga dimensioni kohor i kozmosit, edhe që ka ekzistuar përpara tij. Ky konkluzion na tregon se Zoti nuk është vetë universi, po ashtu ai nuk është pjesë përbërëse e tij. Po, materia dhe koha janë krijuar nga një krijues i plot fuqishëm që është i pavarur nga të gjitha këto nocione. Ky krijues është Allahu, i cili është Zoti i qiejve dhe i tokës. Në të vërtetë, Big Bang-u shkaktoi një rrëmujë më të madhe për materialistët sesa vetëm rrëfimet e mësipërme të filozofit ateist Anthony Flew. Sepse Big Bang jo vetëm provon që universi është krijuar nga asgjë, por edhe që ai filloi të ekzistojë në një mënyrë të planifikuar, sistematike dhe të kontrolluar. Big Bang ndodhi kur shpërtheu pika që mban të gjithë lëndën edhe energjinë e universit, edhe u shpërnda në hapësirë në të gjithë drejtimet me një shpejtësi maramonëse. Jashtë kësaj lëndë, edhe energjia u vure një ekuilibër i galaktikave, yjeve, diellit, hënës edhe gjithë trupave qellore. Përveç kësaj, u krijuan ligjet cilat morën emrin ligjet e fizikës, që janë të njëjtë me universin, edhe që nuk ndryshojnë. Ligjet e fizikës, të cilat shfaqen më një herë me Big Bang, nuk ndryshuan për një periudhë 15 miliard vjeçare. Në të njëjtën kohë, këto ligje mbështeten në llogaritje kaq të përpikta, saqë 1 milimetër ndryshim nga vlerat e tyre aktuale do të rezultonte në shkatrimin e strukturës edhe konfiguracionit të universit. E gjithë kjo tregon se një rregull i përpikt u arrit më një herë me Big Bang. Megjithatë, jemi të ndërgjegjshëm që shpërthimet nuk sjellin rregull. Të gjitha shpërthimet çojnë në dëmtim, ndarje edhe shkatrim të gjithçkaje. Në qoftë se ne prezantohemi me një rregull të vërtetë, pas një shpërthimi, mund të themi se pas tij qëndron një ndërhyrje inteligjente që i bëri të gjitha pjesët që u formuan nga shpërthimi të lëviznin në një mënyrë tepër të kontrolluar. Fred Hoyle, që më në fund e pranon teorinë e Big Bang-ut pas vitesh të tëra kundërshtime, shpreh këtë situatë mjaft mirë me anë të fjalëve të tij. Teoria e Big Bang-ut supozon se universi filloi me një shpërthim të vetëm. Sikurse dihet, një shpërthim e hedh materien tutje. Ndërkohë që në këtë rast, ato u bashkuan dhe formuan galaktikat. Padyshim, nëse një rregull i madh sigurohet pas një shpërthimi, atëherë duhet pranuar ndërhyrja e një krijuesi që është përfshirë në çdo moment të këtij shpërthimi. Një aspekt tjetër i këtij rregulli të jashtëzakonshëm është edhe formimi i një universi të banueshëm. Kushtet për krijimin e një planeti të banueshëm janë aq të shumta edhe të ndërlikuara, sa që është e pamundur të mendosh që një krijim i tillë është i rastësishëm. Paul Dave, një profesor i njohur i fizikës teorike, tha në fund të llogaritjeve që ai bëri për normën e zgjerimit të universit se ajo është pabesueshmërisht delikate. Ai thotë, nga matjet e kujdesshme, është konstatuar se norma e zgjerimit është shumë afër një pike kritike në cilën universi do të shkëputet nga graviteti i tij edhe do të zgjerohet përgjithmonë. Pak më ngadalë, edhe kozmosi do të rënohet, edhe materiali kozmik do të shpërndahet plotësisht.
Big Bang-u nuk ishte thjesht një shpërthim i vjetër, por një shpërthim me një magnitud të rregulluar në mënyrë të përkryer. Fizikant i njohur, profesor Stephen Hawking, shprehet në librin e tij një histori e shkurtur e kohës se universi është krijuar mbi bazën e llogaritjeve edhe ekuilibrave të akorduara në mënyrë shumë më delikate nga ç'mund të mendojmë. Në lidhje me normën e zgjerimit të universit ai shprehet: në qoftë se norma e zgjerimit një sekondë më vonë se shpërthimi do të kishte qenë më e vogël, qoftë edhe vetëm në një nga shumë milion pjesët, atëherë universi do të kishte ripësuar një rënim përpara se të arrinte ndonjëherë në gjendjen aktuale. Paul Davis shpjegon edhe pasojat e pashmangshme që rrjedhin nga këto llogaritje edhe ekuilibre të përkryer. Është e vështirë ti rezistosh përshtypjes që struktura aktuale e universit, në dukje kaq e ndjeshme ndaj ndryshimeve të vogla në numra, ka qenë menduar kaq mirë para se të krijohej. Konkurenca e magjishme e vlerave numerike që natyra u ka caktuar konstanteve të saj thelpsore, mbetet një nga provat më shtënguese për të besuar në një element të projektimit të kosmosit. Në lidhje me të njëjtin fakt, një profesor amerikan astronomie, George Greenstein, në librin e tij Universi si biotik shkruan: pas vëzhgimit të gjitha provave, mendimi që krijohet është se diçka mbi natyrale është përfshirë në një proces të tillë. Shkurt, kur kontrollojmë sistemin legjendar në univers, shohim se ekzistenca e universit dhe pjesëve të tij qëndron mbi ekuilibra mjaft delikat, edhe një rregull tepër kompleks për t'u shpjeguar me rastësira. Sikur se duket edhe qartë, është fare e pamundur që ky ekuilibër kaq delikat të jetë formuar vetë edhe në mënyrë rastësore, pas një shpërthimi të madh. Sigurimi i një rregulli të tillë pas një shpërthimi të madh, siç është Big Bang-u, është një provë e qartë për ekzistencën e një krijuesi të mbinatyrshëm. Ky rregull në univers provon ekzistencën e një krijuesi me njohuri të pafundme, pushtet edhe mençuri i cili ka kontrolluar atë pareshtë. Ky krijues është Allahu, Zoti i gjitha botrave.